tregon pak për vizitat që ja keni bo babës në burg. Qysh ka qenë, qysh i keni... E, po, baba në fillim baba ishte në burgun hetues, në Ozna, ashtu ishte, e ka qenë, kështë e qenë burg shumë i rëndë. Shumë vonë kam kuptuar vajza, motrës i kështë e treguar, baba i musë më ka treguar asë njerë. Si baba vunte, veshkët i dhimshin, po nuk nga tregon të kur gja. Diri sa ka qenë në hetime, po e mbuloj kanë me një organ, e mandi po e rrif kanë me dru, me sendë. Dhe aty ju kanë ështu veshkët, vitet tana. Aty nuk kishim të drejt të shohim, vetëm ushqim të i qohim. E aj një dit nana pa në ca en të aluminit që qonë të nana në burg ushqim, ka shkru dishka me shkronja arabe. Fatush, a jeni mirë, fmit, këqyri fmit, adin qështu disa fjali. Edhe pas taj ne bleshim gjithë treja, adin, edhe nana shkrunte prap arabisht, adin mirë jemi, mos të mërzit atë e këte. Edhe që kanë duhur me ato pjata? Edhe për fat nuk i kanë zbulu, e se të kishin zbulu mos vetë. Dhe nana baba shkrunte diçka, nana përgjigjej. Edhe kështu u mershin veshte, për ndryshe nuk kishim qasje, kështu për takime nuk kishim të drejt. Kjo një kohë, baba mbeti një kohë të gjatë në burgun hetues. Në ndërkohë, para babës, u zbulua organizata nacional-demokratike, aty ku ka qenë edhe Daja, po Daja vetë shpat shkuar. Dhe atëhere i burgosën një 3-4 mësues tanë. Zëtë një Azem Moranën, zëtë një, si e ka emnin, ta shë e harovan momentalisht, edhe Mahmud Dumani nga Shqipëria. Atë dytë ishin, njëri ishte i Prishtinës, Hasan Bilali. Do me thënë Azem Morana, Hasan Bilali, edhe zëtë Mahmud Dumani. Pri shkollës filore, pri klasëve të larta, nuk e di. Edhe 27-ën, unë bajtë ma herët se babën tim, ishte grup tjetër, baba ishte në grup tjetër, ma të ështu pak, ta ishin kryesorët. Kështu atë mësuesin e vlau tim, zëtë një Azem Moranën, e dënuan me vdekje. Ishte i martuar, mendoj pas një jave, si dhëndër të ri e burgosën, e dënuan me vdekje. Zëtë një Azem Bilalin e dënuan me 20 vjetë burg, ishte mësues i vlaut tim, dytit, e ati i dhe 20 vite, po i mbajti nja 12 vjetë. Edhe dajen tim e dënuan me likvidim, në ashtu, po aji nuk ishte aty në munges. Nuk ishte vetëm partia e shqiptarve, edhe turqit kishin një parti ashtu. Jugjel quhej, edhe aty e mbajmen se njenin babën e një shoqesime që mandi u ba pianiste, edhe babën e saj e likvidun. Që fa organizate ka qenë kjo? Si? Qëfar organizate ka qenë kjo? Nacional-demokratike shqiptare. Kjo ka qenë parti politike, organizate politike? A dini ma shumë për organizate? Po, ka qenë organizate për bashkimin e tokave shqiptare. Kunder
komunizmit, nuk kanë qenë komunistë ata. Kështu. Tash po shkoj, po vazhdojmë prapë me jetën e juaj. Mandej ju e përfundut normalen? Po. Edhe çka ndodhi mandej? E përfundova normalen edhe, edhe u martova. Më doli kësmeti në Prishtinë. U martova këtu. Me këndu ma tu? Me profesor Shevqeplanën. Ishte albanolog, mire me shkencë, me studimin e folklorit. Pastaj më vonë i kreu po studimet dhe doktoroj në letërsin populore. Jipte, kuet a kuet? O, oh, shumë interesant është. Nuk do të besoni. Ne ishim 58-shën në salën e, në mezën e studentëve të normales, në binë, përgatitëshim patën ardhë prej Radio Shkupit, të inqizojnë korin tonë. Edhe, disa këngë, ishte një udhëhecëse, një parasqeva, zdim bjemnin, nga Shqipëria ishte edhe spikere shumë e mire Radio Shkupit në gjuhën Shqipe. Edhe aty inqizun këngët për radio, kori. Në ndërkohë po shof, erdi një mësues që une një fshe ishte i martu me një shoqe time, me një njeri tjetër. Edhe erdhen aty, edhe po shof, ullën në, askush nuk ishte në salë, vetëm ata të dytë. Edhe kur u kry, unë zbrita kështu, anësh i kishim shkallët, zbrita për me shku edhe e ktheva kokën i shikova ata. Kur po shof, njeni i ka hapë sytë edhe për më shikon. Si unë e ktheva kokën në anën tjetër. Edhe është interesua për mu, është kush është e kështë. Edhe në basë, diçka puna ime u përzi. Edhe ashtu në gusht, erdi vajza e motrës vetke une, më tregoj për te, thash mirë, ta shof, u takua, pas një jave u fejuam, pas dy jave u martuam, pas tri jave. Është çudi. Erdhi prej Shkupit, erdha në Prishtinë, po ishte shumë njëri mirë, shumë ashtu, shumë bashkohor ishte, shumë ashtu, kishte një kulturë të gjanë, një ashtu, ishte babi mirë, krejt, është kështu, edhe mbeta në Prishtinë. Trego ma një tash atë momentin kërë keni ndryshu qytetin, dhe më thonë prej Shkupit në Prishtinë, qëfar Prishtinë e keni gjenë? A dini qka më pengon të mësë shumë ti, në atë ko, këtu gratë në shtëpi, kretër ishin me do dimia ose me kule, kule i thëshin si dimia, po jo ashtu gjana, në Shkup kene nuk veshin dimia, kurkush, qytetarët nuk veshin, bile edhe të fshatrave që kanë vinin, nuk mbanin. Ajo më pengon të edhe vajzat e reja jo pantolonon atëko, po jo largë me dalë, po në lagje, në shtëpi, gjithë me ato kule mund shkojshin nerva shumë pengoshin, të shenë ama shumë dhetë me këto shumë mirë. Prishtina, babës i thoja, eja pak ma shpesh në Shkup, ka qenë shumë pedan, jo që ka e me, thotë si po shkeli në rrugë gretë në baltë, me njëherë, s'kishte asë rrugë të asfaltume, ta Prishtina si të shumë vujnë për atë Prishtinën e vjetër, po me qenë t'i kenë syte mi të shofin asë Shkupi, edhe Shkupi ka pas edhe ashtu, po ka qenë pak më ndryshe prapë. Po qka më urno? Në cilin lagje erdhët për herën e parë ku keni ardhë me jetu, Prishtinë? Ishte... Në cilin lagje? Spo... Në cilin lagje? A në cilin, këtu, në këtë në borë, këtu kishim në shtëpin e vjetër, edhe pas ta e ndërtuam. Këtu jam prej, kur kam ardhë, jam këtu.
Edhe një kohë kur filluan njerëzit të ndërtojnë shtëpia dhe ne vendosëm, hajde të bëjmë, thonim të shkojmë dika largë. Mirë po, logaritësha, unë e kam shkollën afër. Shkolla e muzikës është afër. Vajzat në shkollë fillore këtu. Gjimnazi këtu. I thoja, tregu afër. Në qofë se të zgjedhin deputet, që ku e ke këshillin. Talëshim kështu, krejt afër, mu më konvenonte se 4 fëmija, po, isha e vetme, edhe miru adaptova ashtu, ma shumë me angazhime në shtëpi, me fëmi, mësëshin mirë, kryën shkollat larta, edhe ashtu shkoj. Sot mi kene? 4. Po, shifni, vajzën e madhe e kam pianiste. Ishte profesore shumë fakultet këtu. U martua me një djalë shumë të mirë, mjek. Mirë po ai çmendeshte për Amerikë, të shkoj në Amerikë edhe u binde edhe vajzë ime, megjithse nuk ka pas dëshirë të shkoj atje. Këtu kreu ato jipte mësim vajza në fakultet, në Akademinë e Muzikës, në Moskë kreu specializimin në Shajkovski. Pastaj kishte shumë shansa për përparim për ashtu në për Jugoslavin bante koncerte për 200 vjetorin e Revolucionit Frances ishte në Paris mbajti koncert krejt. Shkoj atje, tash punon në një fakultet jep mësim, i ka 2 djem. Vajza e dytë, ajo arkitekturën e kreu, jeton në Londër, është shumë e sukseshme ajo, shumë ambicioze. Miri ka punët. Ajo është madje iniciatore për librin, se unë fillova vetëm t'i shkruaj kujtimet e mija prej familjise, prej ajo jona në thotë, dikur, kur e pa krejt në në shumë të mira, ne do t'a bëjmë liber, dhe ma jenë veti qëfar libri, unë thash vetëm juve t'ja ula një kujtim, jo, do t'a bëjmë edhe ashtu. Edhe kjo e treta arta, ajo e ka kry albanologjin, punon këtu, në qeveri dikun zdi qka është, si di ato punë, edhe djalin e ka ma i e kreu në postudimet në Londër për producent, që po banë 7-8 vjetë, po nuk ka punë, po punon poshtë ka qenë një studio, që kështu. Mandej, këtu keni fillu me njëherë me punu, apo? Si? Tu keni fillu me njëherë me punu, apo? Po. Në cilin vit keni fillu dhe në cilin shkollë? Une, në vitin 1960, fillova për herë të parë, jo, më falni, 58, kur u martova, pas 2 muajve, u pranova në shkollën e Minduraku. Ku është ajo? Është, këndi për te pazarit ajo pjesa është, aty shë punova një vit, edhe pastaj më lindi vajza e madhe të uta. Një vit pauzova, duheshte të mësojmë si nën e re, të kujdesem për vajzë. E 60-shën u punsova në këtë shkollë, e deri në pension, këtu punova në këtë shkollë. Cilën shkollë? Elena Gjika, dikur ishte Vukarajish, pas që u pensionova une, pas ndrymeve, e mori emrin Elena Gjika. Tregom një pak për atmosferën, shkollë, kolektive? Po, kam pa... Tu e një me pas parasysh që njerëzit nuk e njohin historinë e kësaj shkollë, asë kësaj po, njohin, shikoni, shikoni, kur u punsova këtu, gjithmonë bëja ashtu krahasime me shkollën time Liria në Shkup, se shkollë fillore ajo, shkollë fillore kjo. Edhe
i matësha. Ajo shkollë ishte për ditët e sotme, është fantazi, asi shkollë, po tërmeti e prishi për fatë të keqë. Kur erdha këtu kjo shkollë e vjetër, ato drasat të këqija në klasë, me dru nxehështë, vinte pastruse, ore qasë, vinte dru e sendë. Mirë po, kishim pak fëmi në Jun Shqipe. Mendoj ma të i për kishte fëmi sërbë, se sa paralele sërbe, se sa shqiptare. Pastaj u rritën paralele tona. Mirë po, kishte shumë regullë. Regullë kishte. Pastër rinte, bas çdo pushimi, kur hynim në mësim, pastrusit i fshishin koridoret krejt, pastër, mirë. A kushtet ishin minimale për punë. S'kishe bankat vjetra, çdo gjë e vjetër. Po, në krasim me Shkup, nuk në Shkup kishte tjera, edhe normalia kishte tjera kushte. Mbanim për shembull mësime në për kabinete, mësimi kabinetik mbahte, ndash biologjia ose çka di fizika, kimia, këto. Edhe gjuhë shqipe bilet si bibliotekë ishte një klasë. E këtu nuk ishte asi kushte, jo. Çdo vjet, 3-4 herë prej viteve 60-ta, e di që bëhen disa rregullime ashtu rrënjësore, mendoj, rrënjësore. Mirë po, a është faji kene ashtimtarët, a është ke fëmijët, a është vetë ashtu mos interesimi. Tash nuk e di si është, se si vjetë e kanë rregulluar përsëri. Mirë po, kemi pas kolektiv shumë të mirë, besoj se vazhdojnë edhe më tutje. Në atë kohë ka pas mësues e tepër të mira. Nuk ishim shumë, ishim do shta 7-8 mësues e 9, po ka qenë Mizafer Hatipi, një ashtimtare që mësues e ciklit ullet që ka kry në Shqipëri shkollën. Mëndi ishte Lirjeta Nefi, një zonjë e moshuar nga Shqipëria, Korçare. Edhe ajo, kishim Nybeve Tedrinin, ka qenë një mësuse e shkëllqyshme. Ka qenë Edibe Pula, ato generatat e vjetra për to po flasë. Fari e Shita Matematik i pëte shumë e përgatitur për lëndën e vetë. Mëndi disa mashkuj edhe që kanë qenë 2-3 më tepër s'kishte. Mëndi mësuset e ciklit të ullët, po ashtu ishin. Një beveti e Dibja kanë qenë në ciklin e ullët. Mëndi edhe une ushtova aty. Që kështu, kishte ashtu. Jemi, një ditë bisedonim, jemi shumë kështu krenar. Qka ka diçka disa intelektual që janë kështu njohëtu si ashtu që peshojnë, që kanë një ashtu, kanë dalë prej shkollës tonë. Edhe Pupovci ka qenë zonë si shkollës tonë. Edhe ky djali, gjithja harroj emnin. Kohën ditore që e mbanë. Suroj, vile ka qenë shok klase me vajzën time. Sa mjekun, sa edhe në zëndësit e mi kanë mbri shumë, është ajo, i kam 3-4 në zëndës e doktorat shkencave, edhe djemët, edhe është të krenohemi, mandi mësuse tjera, shumë kuadro, ato kuadrot e para që kanë dalë, kanë qenë shumë, edhe tashat apo vazhdojnë. Ka tradit shkolla, është shkollë e mirë, me gjithse edhe shkolla tjera me siguri, po mund s'kam pas qasje në ato, po flasë për shkollën tonë. Ka pas kuadrot mira edhe në zonësit kanë qenë shumë të mirë. A ju komeloj keme pas shpinë ka që ofën për shkollës? Po të arë një shok i bashortit tim,
Dhe tha, ku po punoni Zoj, thash në këtë shkollë këtu. Tha, si ke punët me drejtorin, thash mirë. Tha, pse s'po e lutë këtu poshtë me të apru klasën, thot, më shkote e atje. Jo, nuk ishte shumë interesant, i mersha lakmi shokje e të mija, kur kryhej mësimi, ka hora 4 ose kur ishte dita ma e gjatë, dilshin edhe hyshin jo në për dyqane me bledi shka jo sen, une duheshte të vrapoj me njerë, se tre fmi njerë djali ma vonë më lindi, edhe duhet të jem në shtëpi. Mirë po kur binte shi ose borë ose diçka, ato une me njerë, ma ndje e merë shak, u kisha një qoqe të mirë, po të më ambrive në shtëpi, ku ku tha me zi, thash une e piva qajin. O, me shi lakmi që jam afër. Ashtu, kur ke fëmi të vegjel, është mirë me pas, ashtu, po kur janë matritën pak, del edhe shëtit, edhe shef diçka. Që kështu, jeta. Qëka keni mësu të qenë mësuse e ciklit ujtë? Qëka ju ka zonë qaj vokacion? Qëka të them? Tash, mos të vjena jo si lavdrat diçka, po me i dashtë fëmijët, me ju besue, me punu që të kenë, me e bapë mësimin ashtu, që t'interesohen, të kenë ashtu, të kenë interesim për atë, edhe ashtë, mendoj, aty që kam di knaqësi, edhe kam pas sukses. Ashtu, unë mendoj, me fëmi, nëse ne jemi njerës gjithmonë, nuk mundi me, zhdoher me qenë ashtu, mirë po, duhet, mësuesi duhet të ketë shumë dashuri, shumë ta merë punën seriosisht, jo vetëm të punoj për një rogë, për një ashtu. Edhe fëmija është, fëmijët janë të etshëm, së paku në kohën kur ne mësonim, apo kur punonim ne, janë të etshëm për dituri, për diçka të re, për ashtu. Edhe gjithmonë me e ba mësimin interesant, jo vetëm ashtu në mënyrë klasike, hajde sot e kemi këte. Unë për shembël, kur nuk kam hy në klasë, pa bisedu 2-3 minuta. 2-3 minuta, qka keni ba, qka ardhë ba, ajo, kjo, relaksohen fëmijët. Se kur hynë me njerë, qitë një detyrat e shtëpisë, ajo është një, disi, të thema, një presion ashtu. E kështu, pak e merë si të përdiqme, si arktim, si ashtu, edhe më ndej. Gjuhës i kam dhënë shumë rëndësi, shumë. Bile, ku më rritën fëmijët, pas taj librat e fëmijëve të mi, të bibliotekës që i kam pas 200-300 libra, ndoshta. Do i adhash bibliotekës shkollës, e tjerat ja u shpërndajsha fëmijëve. Tash them, a bëra mirë apo jo, po mirë. Fëmijët e mi veshu pa të në rritë edhe që kështu. Për e kësoj perspektive, për vjen që ju jeni në Prishtinë diku gati 50 vjetë? Si? Për e kësoj perspektive, po i bje që ju jeni në Prishtinë që 50 vjetë? 60 vjetë. 60 vjetë. Po. Qysh ka ndryshu për 60 vjetë kështë të përduar? Po, ka ndryshuar shumë, ka ndryshuar shumë, po, shka ka ndryshuar? Edhe mentaliteti, edhe krejt, edhe po, s'kisha di qka të them, kam shumë qka me thënë, edhe. Nuk e di, është ajo nostalgji për kohën e përparme ke njështit kur janë në një mosh apo sen. Se neve na duket, kur bisedojmë të moshës time, se
Na, ajo kohë ka qenë shumë më e mirë atëherë, edhe fëmijët kanë qenë më të dëgjushëm, më kanë pas ashtu, arsimtari ka patur më tepër respekt ashtu te fëmijët sënd. Tash diçka shifni, prindet e tashëm, unë shof shumicën tash, nuk është ajo kritikë sen. Mirë po, thua se shumë e rëndësishme është fëmija vetëm të jetë bukur i veshur, i rregullumja ashtu, nuk është. Me fëmi duhet të punohet shumë. Prej ditës parë, në që ose dojnë diçka të arinë. Si të fitojnë shprehit pune, mos u trempreja atyre. Unë kam punu shumë me fëmijët e mi. Me gjithë se kanë qenë bëjë gjithë qëtë të gjuara kështu të sen, po kam qenë disi obligim kam pas shumë të punoj me to, edhe më ndi fëmija e merë. Kur po shofë diçka me prindët, kur po lecoj, kur po bisedoj sen, po thonë nuk po punon sa duhet, duhet me a kriju, jo vetëm kushtet e ka sot, nuk janë si kur dikur, mirë po me fëmi keme ndejt, s'ka shëtitje, s'ka dalje, vërt në ndeje, me shoqe, me send, jo, me fëmi vetëm duhet pun, deri sa ta kuptoj fëmija esensën, qka është, pse po shkon shkollë, qka duhet të di. Mirë po edhe prindët nuk janë aqë fajtor asë fëmijët sa është teknologjia e sot me. Fëmija 2 vjeqar me, nëjse kjo është dukurin gjithë kundë, nuk është vetëm këtu kene. Gjenë gjanat e gatshme dhe tërë ditën në vend se të lexoj një libër, me telefona, me sendere. Nuk, isha në Londër vitin e par vjetë, kur isha, shoqe ime ka një, vajze ime ka një shoqe, është arkitekte, edhe fëmive të vetë, gjatë tanë javës, nuk ju lejon asë televizion, asë ndonjë emision veshë caktume kur duhet me pa, ose me telefon, ose me iPad, ose me diçka s'ka. Thot, shtunën munden, shka duhen munden me batë shtunën, me ledzu, me këqyr, me ashtu, a ditve tjera jo. Ka sistem, ka regule, ata fëmi mandi janë ma kështu, ma të sukses shumë, mendoj, ashtu po mendoj, se di.